grupet e emergjencave në Vlorë vazhdojnë të shënojnë nota negative. Gjatë ditës së sotme, një njeri ka humbur jetën duke u larë në det dhe sipas dëshmive të vet plazhistëve mësohet se ka konsumuar produkt ambulator. Pasi është futur në ujë, njeriu është parë i pajet nga plazhistët të cilët kanë lajmëruar policinë dhe urgjencën e spitalit të Vlorës. Si për ironi të fatit, edhe këtë herë ndërhyrjet emergjente nuk ofrohen në kohën e duhur, pasi edhe autoambulanca ka mbritur me 30 minuta vonesë. E për më tepër ku lajmi më shokues ishte se në të nuk ndodheshin doktor apo mjek. Ambulanca tani është pa infermier ambulanca. Është pa infermier ambulanca, po mbyllet ajo. Diç. Masat e ndërmarra nga policia dhe drejtoria e spitalit për sezonin turistik të publikuara me aq bujë në media duket se kanë qenë vetëm të hartuara në letër, pasi realiteti flet krejt ndryshe në Vlorë. Kjo nuk është herë e parë kur ekipi mjekësor nuk paraqitet në kohën e duhur, ndërkohë që është deklaruar se ambulanca do të përqendrohen pranë plazheve. Faktet dhe ngjarjet e kohëve të fundit plasin qartë se çfarë shërbimi dhe garanci ofrohet në Vlorë në rast emergjencash. Ky është rasti i dytë me mbytje brenda 15 ditëve, ku natyrisht ndërhyrja në kohë apo prezenca e rojeve bregdetare sigurisht që mund të kishin ndryshuar fatet e jetës së njerëzve.